Garat janë shpërndarë sigurisht sipas peshave, sipas kategorive. Ti në cilën garon, cilën kategori? Unë garoj në peshën 81 kg. 81 kg. Shkallë vështirësie? Është shumë e fortë është gara, pasi gjithë kanë marrë gjitha shtetet e Europës dhe mendoj që është një garë shumë e fortë, sepse të gjithë lëmezi kanë shprit për të hapë, si më thamë, për të vazhdu aktivitetet, dhe nga pjesë marrja duke që është një garë shumë e fortë. Ora, është akumuluar e shumë energji sa sportistët me zipresin t'ingren ato pesha, edhe shfryn ato dufin që kanë akumuluar, grumbulluar këto kohë. Normalisht gjithë shtetet nga gjithë Europa me zi kanë shprit që fillojnë aktivitetet. Ti, kujtja ke frikën më shumë, cili është konkurenti ju direkt, le të themi? Konkurenti indirekt është vetja ime. Pa me më lëri këto tani. Ja, e zëmë se mund e veten. I dyti. E kam fjalën, që domethënë unë duke pas situatën që kalova sepse pata një dëmtim në kampionatin kombëtar në dorë dhe normalisht që me prishje atë formën pasi 2-3 javë nuk kam bërë stërvitje atë rregullisht dhe më ndikoj tek forma sportive. Dhe thjesht domethënë shpresoj që të jem që të qëlloj një ditë e bukur, ditën e gars dhe të arrij ato rezultate që kam arritur në stërvitje. Domethënë dhe mundësisht të përmirësoj pak. Po nuk është se kam të fokusuar në një konkurent, të them, pasi këtu janë gjithë, domethënë është një garë shumë e fortë dhe nuk është se kam fokusuar në një. Nuk e di se nga e pret, e kupton, duhet të ruhesh nga gjitha anët, një sportist i mirë këtë gjë bën. Nuk është kampionat lagje, është kampionat europian. Dëgjoj. Si Europa.